Partia Demokratike e Shkodrës dhe Alianca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë ju bën thirrje të na bashkoheni në protestën paqësorë të organizuar sot në orën 20 para KZAZ2 tek Pallati i Sportit Qazim Dervishi në Shkodër. Të gjithë bashk në mbrojtje të kushtetutshmërisë, demokracisë dhe vlerave të cilat na bashkojnë. Të gjithë bashk kundra të keqës që ka kapluar Shqipërinë në drejtimin e kryeministrit Rama dhe hajdutët e qeverisë së tij, të cilët kurrësi nuk mund të lejohen të çojnë vendin drejt territ të komunizmit, duke nxirrë të ardhmen tonë, të fëmijëve tanë dhe të gjithë Shqipërisë. Sikur ndonjëherë më parë, Shqipëria ka nevojë për ne. Shkodra ka nevojë për bashkimin ton për t'i thënë Edvinit ashtu sikur si ka thënë edhe paraardhësve të tij, ndal. Ne e njohim dekretin e Presidentit të Republikës, ashtu sikur se dhe Këshilli i Evropës dhe kërkojmë që të respektohet si i tillë. Zgjedhje me datë 30 qershor nuk do të ketë. Prandaj bolli zaptuat ndërtesat publike të qytetit ton. Lironi shkollat, pallatin e sportit dhe çdo ndërtesë tjetër që mbroni me gazin lotësjedhës të ministrit Dheshi, ndërkohë që po bëheni gazi i botës dhe mjerimi i shqiptarëve. Të dashur Shkodran, edhe një herë si atëherë paranesh lind detyra e shenjtë e rrëzimit të neodiktaturës së Edvin Ramës. Shkodra filloi e para, Shkodra do të jetë përsëri e para në mbrojtje të demokracisë. Sot në orën 20 para KZAZ2 tek Pallati i Sportit Qazim Dervishi në Shkodër ritheksojmë një protestë tërësisht paqësore të gjithë bashkë të kërkojmë një zëri largimin e kryeministrit Rama. Ju faleminderit.